Lejoja vetes me njoftu njerëz të ri. Njerëz që ti ka pru Zoti. Ata njerëz që i ke aty nuk janë rastësisht. As ardhja jote këtu nuk është e rastësishme. Lejoja vetes edhe me gabu. E di që ti nuk mundesh me ja leju vetes me gabu. Po gabimet janë jeta. Lejoja vetes edhe me gabu. E le mo mu knaq. Lejoja vetes edhe mu knaq. Ti e meriton mu knaq. Je një shpirt i bukur. Je një vajzë mrekullueshme. Edhe kam knaqësi që të kam këtu. Unë do vetëm t'i them. Mami që e du shumë. Edhe mami t'i donë shumë, jam e bindur. Edhe mami të du t'i them që e du shumë. Që se më shem t'i ku. Nëse babi të shetë, le të na lajmërohet produksionit. Edhe kena mja botë mundësh me marrë dhe me të pamë. Po. Ti dush me qene fortë. Aty brenda ke njerës që se kajmë babën heqë. Ke njerës të cirtë janë babalarë e nuk mundën mi pa fëmijët e vetë heqë. Sepse ti kush ja ka ndalu. Jeta, në vend sprova, që me pa se qka meritojmë. Ti e ke meritu këtë qka ke sot. Je vajz e pamvarun, e cila është një shembull për të gjitha vajzat. Edhe du shumë, ti them nanës që e du shumë. Edhe ti e mami im. Edhe nana ty donë shumë, jam e bindun që e është të ti thanë këta fjallë tash. Edhe nuk du që ata të mërziten, e nuk du që asë njerë të me shikoni kësho. Po që ka me bo, mërzia ish pjesë e jetës. Kalani.